Pashen e den jas mi sat në një video të rej. On jam Zoja dhe sat njas e na këti mini video të jam, mini video të jepë special. Pse pithan special jam se set e kena kejrën ma qpejtin fuës dhe horizon kota. Po nez jam fillin ju kësha luto në qiu për që video të jam banë mund se shlajk. Edhe që ishë një ka ishë një tash e ku më pozicionu kamerën tjetër pozicionosht. Nuk është më e këthy në këne pej kompjotet, po tash mundi me po derën. Qëkjë, derën. Edhe që të më thot njas, që të e ku më vjerë. Një ka ishë një ki shingjën e që së gëzë. Ok, jam e kena një ka që tash. Po në me që t'ka s'kena mi vëzit, veç du në pak mi au reklamu. Ok, njës është një Alfa Romeo që shini ka e shene, po nuk e ti cili model është Alfa Romeo Competizione, Forza Horizon Edition. Ok, jam a, to veç pak që shtë, veç që t'gaz, po du mi aloha, lot jam gjithi ku nuk e kom drejt, do t'me cilë një dit edhe me këshu se s'kom posë ku, ke shkuna në me shtë, shkuna të qenjtu. Ok, shkuna dhe murëm Ferrarin, Ferrarin e kena pi matë shpejtiv, në Forza Horizon Quarter se ekziston. Edhe dhe me kumble, më thonë, kumble me cash të Forzës. Një me pore dhe me kështë pore në malus, pore një trolle. Edhe dhe me kumble i stepe, fa zvi që kënë ishe kumbo mafia shipe, flamuin edhe flamuin gnejnaj. Okej, okay. Kena një kartë dhe dhe me tepe të Forzë, vishti një që flak dhe me se pëjtë gjuzve. Po mi qara vesh. Ok, dhe mene ka esheni ka pak gjithi ku dhe ka problem. Po alo se kom nëjë se shpejti ka me ndrejq. Edhe pse ju ku më thot dhe ka me ndrejq këto dit, po nuk më po skur. Han. Ok, dhe mene ka esheni që po më drill. Këra si osh për analogit. Nëm djaft. Më do këtë më patroni janë tuk. Të e pastru se topin. A më qëkënjëm dhe vetë njësë nuk jam po kërë. Tepe fatë kërë ka verëni, kështë në natyra. Qëne? Më duke qështë njësë nuk jam po kërë. Hera po njëtëm. A më i shpejtë është edhe kë ullet jam, në është e këni pota në YouTube e tjetër, nuk e di. A më është e i prej futë se ullet. A më nuk përdi ku është autobone, vesh pak njës, ku është autobone, atë autobone, kërë kom në njës. Këna po vina pi spurështet, ma si mangate pas nam. Na dhëtë me dollë që këni. Manual dhja më është, kështë që ishtë një qëllë një flëkt. Flëkt dhja më që dhëtë mindrejq, okej, qëtë në të majtë këna më këthy. Edhe pse ku bo dhja më Ferrarin me kërëshaja, se shumit se baki ta shko me di qa thujnë. Kërëshaja dhja që mundet me qëllu në ai kërshkë në Forzë, se dhe më shembul kësërë në Shqipni, në qa po dhjën. Edhe dhe me thokë ndurë në ajse më shty me to, dhe me thaj nuk ka shonësa me nga kalu. Oke, okay, jeni ka e shenit jem, ja ka njës Ferrari më ullë. O shtepe një ka e shpejt, dhe mu shi gaz, hajne. Me të pare 190 gotë, asoke. Okay. Okej, okay, 400. A mo zeme ku ma ndu dje ma. Okej, okay, nga kogja shpej dje. Në më kthej se t'i han. Nej se kninaj nuk muna mi vëzit shpejt. I u nga zu dje në që kshenen. Vish ka t'vina kninaj se një ham të pusht. Shumica dhe ndishtë. Okej, okay. Shumica të finosh për pjezat e poze o këni. Oke, okay, më përvej demi këm po këni gjith. Oke, okay, me të porën dem po fletërën 190. Që shu ullë. Oke, okay, kjo është manual dem, nuk është automatik. Vetja ndrejna shpicit, shpicia. Kemë analog dhe jam dikosh më ka thot za edhe one problem kam. Dhe za më ka arro në tup, nuk jam i sigur. Se kemë ne kanë me bo hurë që të. Mu bi pak kontrola dhe jam. Gati 500.
Okay, pass ihn schon nach kommt, ja. Pass ihn nach Kalter. Muss da mal schon. Pass ihn nach Kalter, ja. Aus dem Pikere, much später an Fuhrsa Horizont zu existieren. Mrana noch ein Geschirr. Taper, kein digital Mrana, er passt auch kein Speedometer. Okay, Otto Uhl kehre. Spürt schon ein Hund, check schon, ja? Gott Uhl, ja? Schon, ja? Oh, ich denke, wir brauchen wieder mehr Fast Pass am Park. Taper, ey, Leute. Und jetzt ist die Kassette, Kupo. Ulet. Ah, sie haben mir ein Fast Pass an. Und da gibt es immer noch ein Figur, man. Okay. So, was der Fast Pass noch packen, Mama nehmen. Kattchen, ein paar Seiten. Dem ich brauche mir dann immer keine Traule, kann ich mich zu weh. Du. Sie verbringen durch, sie zu ihnen. Ich bin doch ein paar Haubes. Schau, ne? Zidza. Ziluna. Dem ist wohl kaum schon voll, die Packet Kern. Aber dort, als ich tue, der Baum. Perschene Karte. Nur mal Perschene Karte nur. Perschene Karte. Taper, die Leute werden. Do se nëse s'ku mujtë mi thyrë e këtë, nështë ta mu i thej edhe me këto. Ku janë një airport? Më të këtë s'ku mujtë mi thyrë e këtë, na? Jo. Ja po qenë. Okej, fenomen. Ti për i lojtë, nuk kam që a full i keq për këtë kërë. Edhe e këna nëjë që mirë Shqipë, mafia Shqipë. Te po është një kasë më ka pëllqyt jam. Në më dhokë të e këmë blejë se nuk mujtë vetë me ndreqë. Se janë kota fa qëlejnë që mu s'ka bufë shonë e mi kry. Edhe nuk mujtë mi kry atë, pëse këmë pritu. Okej. Ja, më kontrol dhjem ka, besem ne, është i parapon këj keme anen më kontrolu, po o puna se anen ku ta këthej, na këthej e dy shush fell. Shpejt, vajet. Taper, ej, lojt, taper, dhjem. Nuk vëdi që a me dhope këtë ka. Taper, o kam pëlqen. Dhjem që a du mjë thonë, qysh po ullet, që këshene? Qysh o të ju ullet, ej. Vesh kësheni, bishen. O është tepet jam një kaj fuat, tepet, tepet, tepet. Nuk kanë që a fulli për këtë ka. I që këni najminim, djemë mëni me dhohë në komend. Unë kësha pas qef. Në nëgët e fuat za nuk këmbo, djemë fundin e videos në për qëtën nga dejtet në këto 5 e këmbo. Po në fuat za nuk i dja e këmbo në e. Kështë që qëtë gjithë këmbo qef nga dejtet nuk i di pse. Kështë Tape edhe një i po që po duket. Së pas kanë gjuë bëllëg djenë. Qa du me thonë jasë që ke ke video shpesej se kam i pëqy. O ka një video pak më ndryshë për tjeve. O ka një video special për qitë Ferrarin. Edhe që keni qef djenë me bo e disëm. Keni thonë për komente tjera me audia. Dhe më thonë me shqiptohet ku t'i marrë dhe ata dustat e me. Këna me bo latë video djenë me audia. Kështë që keni qef dhe me bo me ne ka tjetër. Ju kësha luton edhe një push koment. Qa du me thonë jasë bani shirë.